Është mbyllur turneu I përfaqësueseve rajonale të futbollit shqiptar, aktivitet që organizohet nga Federata Shqiptare e Futbollit, I cili e përvet ndeshje cilësore që skuadrat paraqiten në fushën e lojës, dhuroi emocione të shumta. Natyrisht që pika kulmore e këtij turneu ishin takimet finale për tre grup mosha të ndryshme, U13, U14 dhe U15, të cilat u zhvilluan sot në qendrën e ekipeve kombëtare në Kamës. Finalja e parë ishte ajo që kategoritë e grup moshës U13 në mes dy përfaqësueseve rajonale të Shkodrës dhe Elbasanit, një takim ky emocionues I fituar nga Shkodranët e Vegjël me rezultatin e pastër 2-0. Përfaqësuesja e Shkodrës e drejtuar nga trajneri Haris Dalipi dhe kolegu I tij Elis Legata vinë në këtë finale pas një sëri ndeshjesh cilësore, gjë që pasqyroi edhe në sfidën finale ndaj përfaqësueses së Elbasanit, referuar esurisë së takimit. Duhet thënë se përfaqësuesja e Shkodrës e kërkoi që në fillim golin e avantazhit, por gjithsesi pjesa e parë mbyllet e barabartë 0-0 me një portier të sigurt në port si Besart Ndoj, që me të drejtë mban shiritin e kapitenit të skuadrës. Skuadra U13 nis pjesën e dytë me presion në portën kundërshtare. Si rezultati I këtij presioni vinë edhe dy golat e avantazhit për skuadrën e drejtuar nga trajneri Haris Dalipi. Fillimisht është Franco Kulla dhe më pas, 2 minuta pas ti, edhe Samuel Delaj, që tundin rrjetin e portës kundërshtare duke fiksuar avantajin 2-0. Avantaj ky që qëndron në fuqi deri në përfundim të ndeshjes, duke shpallur përfaqësuesin e Shkodrës, kampione për moshën U13. Në mbyllje të kësaj finale emocionuese, FSHF ka organizuar edhe ceremoninë e dorëzimit të trofeut, ku në emër të skuadrës përfaqësuese rajonale të Shkodrës, trofeun e ka marrë në dorëzim kapiteni Besart Ndoj, I cili në të njëjtin kohë është shpallur edhe portieri më I miri I krejt aktivitetit.